Surja el-Fatiha hapja. Me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Çdo lavdërim i përket Allahut, Zotit të botëve. Të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit, sunduesit të ditës së gjykimit, vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, udhëzona në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre, që u ke dhuruar mirësi, e jo në të atyre që kanë shkaktuar zemrimin tëndë, as në të atyre që janë të humbur. Surja el-Baqara lopa. Me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Elif la-mim. Kjo është libri në të cilin nuk ka dyshim. Ai është udhërrëfyes për të devotshmit, të cilët besojnë në të fshehtën, falin namazin, dhe japin nga ajo që u kemi dhënë ne. Dhe për ata që besojnë në atë që të është palur ty, o Muhammed, në atë që është palur për para teje, dhe që me bindje i besojnë i jetës tjetër. Ata janë ullzuar në rrugë të drejtë nga Zoti i tyre, dhe pikërisht ata janë të shpëtuarit. Sa për ata që mohojnë, njësoj është, i paralajmërove apo nuk i paralajmërove, ata nuk besojnë. Allahu i ka vullosur zemrat e tyre, ndërsa në veshët dhe sytë e tyre kanë mbulesë, ata i pret një dënim i madh. Ka disa njerëz që thojnë, besojmë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, por në të vërtet, ata nuk janë besimtar. Ata përpiqen të mashtrojnë Allahun dhe besimtarët, por në të vërtet, mashtrojnë vetëm vetveten, megjithse nuk e ndjejnë. Në zemrat e tyre ka një sëmundje, të cilën Allahu o ashton, ata i pret një dënim i dhëmshëm për shkak të hipokrizisë së tyre. Kur u thuhet, mos bëni çrregullime në tokë, ata thonë, ne bëjmë vetëm përmirësime në tokë, por jo. Në të vërtet, pikërisht ata janë shkaktarët e çrregullimeve, ndonë se nuk e ndjejnë. Kur atyre u thuhet, besoni edhe ju ashtu si që kanë besuar njerëzit e tjerë, ata thonë, val, atë besojmë edhe ne, ashtu si besojnë me ndjelehtët, por jo, në të vërtet, pikërisht ata janë me ndjelehtët, por nuk e dinë këtë. Kur takohen me besimtarët ata thonë besojmë, por kur mbesin vetëm me djajt e tyre thonë, në të vërtet, ne jemi me ju, ne vetëm po talëshim. Allahu do të talët me ata, dhe do t'i lërë një kohë të gjatë që të bredhin verbërisht në mendje mallësinë e tyre. Pikërisht këta, janë ata që kanë këmbyer ullëzimin me humbjen, kështu që tregtia atyre nuk u solli kur far dobije dhe as nuk ishin të ullëzuar në rrugën e drejt. Rasti i tyre shëmbëllen me rastin e atyre që ndezin një zjarë dhe
Kur aju andriqon qkan rrëth vetes, Allahu amer dritën. Ilën e rësir, dhe ata nuk shohin asgjë. Ata janë të shurdhur, me mec e të verber. Prandaj nuk kthehen në rrug të drejt, ose shëmbëllen me ata që gjatë shtrëngatës nga qieli, shoqëruar me rësir, bubullim dhe shkreptim, i mbyllin veshët me gishtat e tyre, për të mos dëgjuar ushtimin nga frika e vdekjes. Kështu, Allahu i ka nën kontrol mohuesit. Shkreptima, po thua ju a merë shikimin, saherë që ajo u andriqon rrugën, ata ecin dhe, kur i kaplon ersira, ndalen. Sikur të donte Allahu, do t'u amerte dëgjimin dhe shikimin, pa dyshim, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. O njerëz, adhuroni Zotin tuaj i cili ju ka krijuar ju dhe ata që ishin para jush që të mund të ruheni nga të këqijat, i cili e ka bërë për ju tokën shtres dhe qiellin ndërtes, i cili prej së larti zbret ujë dhe në përmjet ti bën që të rriten fruta si ushqim për ju. Prandaj, mos sajoni me vetë dije Zota të barabart me Allahun. Nëse ju dyshoni në atë që ja kemi zbritur robit ton Muhammedit, atëherë, hartoni një sure të ngjajshme, me atë që ja kemi shpallur ati, thirrni në ndihmë edhe dëshmitarët tuaj që ja adhuroni në vend të Allahut, nëse jeni të sinqert. Nëse nuk mundeni, dhe kurse si nuk do të mundeni, atëherë ruajuni zjarrit lëndjekse, e të cilit janë njerëzit dhe gurët, dhe që është përgaditur për të ndëshkuar mohuesit. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, gëzoji me kopshte të xhenetit, në për të cilat rrjedhin lumej, sa herë që atyre tu jipet si ushqim ndonjë frut i kopshteve, ata do të thonë: këtë kemi ngrënë edhe për para, por atyre do të jepen vetëm fruta të ngjashme me ato të tokës. Në xhenet, ata do të kenë bashorte të pastra dhe atje do të jetojnë përgjithmonë. Allahu nuk ngurron të jap shembull mushkonjën ose diçka më të madhe se ajo. Ata që besojnë e din se kjo është e vërteta nga Zoti i tyre, kurse ata që nuk besojnë thonë: çfarë kërkon të tregoj Allahu me këtë shembull? Nëpërmjet ti ai shumë kënd e lë në humbje, e shumë kujt i ndriçon rrugën e drejt. Ai i lë në humbje vetëm gjunahqarët e mëdhenj, të cilët shkelin besën e Allahut, pasi e patën dhënë, ndërprejnë atë që ka urdhruar Allahu për ta mbajtur lidhur, dhe bëjnë nga tresa në tokë, ata janë një mend të shkatëruar. Si mund ta mohoni Allahun ndërkohë që keni qenë të pajet e ai ju dha jetën? Pastaj ai do t'ju bëj të vdesni, më pas do t'ju ringjall e në fund do të ktheheni tek ai. Është ai
që për ju ka krijuar çdo gjë që ka në tokë. Pastaj, i është drejtuar qiellit dhe e ka rregulluar, duke e bërë atë shtatë qiej, ai është i dijshëm për çdo gjë. Kur Zoti yt u tha engjëjve, unë do të krijoj një mëkëmbës që do të zbatoj ligjet e Zotit në tokë, ata thanë. A do të vësh atje dikë që do të bëj çrregullime e do të derë gjak në të, ndërkohë që ne të madhrojmë, të lavdrojmë dhe të lartësojmë ashtu si të takon ty, a i tha. Unë di atë që ju nuk e dini. Allahu ja mësoj Ademit emrat e çdo gjëje. Pastaj u aparaqiti engjëjve dhe u tha: më tregoni emrat e tyre, nëse ajo që thoni është e vërtetë. Qofshi lavdëruar, than ata, ne dim vetëm atë që na ke mësuar te. Në të vërtet, ti je i gjithdituri i urti. O Adem, thaj, u atrego atyre emrat e gjërave. Kur ai u atregoj emrat e tyre, Allahu tha, a nuk ju kam thënë se vetëm unë i di fshehtësit e qielit e të tokës, dhe vetëm unë e di qfar tregoni haptas dhe qfar fshihni. Kur u tham engjëjve, përullonin në sejdë para Ademit, ata u përullon, përveç Iblisit, i cili nuk deshi, u tregua mendje mall dhe u bë mos besimtar. Ne tham, o Adem, jeto ti dhe gruaja jote në xhennet, dhe aty hani sa të doni e kur të doni, por mos ju afroni kësaj peme, se ndryshe do të bëheni të padrejt. Shejtani i shtyu të gabojnë e i nxorri nga lumturia ku ishin. Zbritni, u tham ne, do të jeni armiq të njëri tjetrit. Në tokë do të qëndroni, do të keni furnizim e do të jetoni deri në një kohë të caktuar. Ademi mësoi disa fjalë se si të kërkon të falje nga Zoti i tij. Kështu që ai ia pranoi pendimin, sigurisht ai i pranon shumë pendimet, ai është mëshirë ploti. Ne u tham, zbritni të gjithë prej xhennetit. Kur t'ju vi u dhe rëfimi in, ata që do t'i përmbahen ati, nuk do t'ken frikë dhe nuk do t'dëshprohen. Kurse ata që i mohojnë dhe i përgënjështrojnë shpalljet tona, do të jenë banor të zjarit, ku do të mbesin gjithmon. O bite Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam falur, përmbushni premtimin që më keni dhën, që edhe unë të përmbush premtimin që ju kam bërë për t'ju futur në xhennet. Vetëm prej meje duhet të friksoheni. Besoni në atë Kur'an që kam zbritur si vërtetues të shkrimeve tuaja, e mos u bëni mohuesit e parë të ti, mos i këmbeni shpalljet e mia me një vlerë të vogël, dhe ruhuni vetëm prej meje. Mos e përzijeni të vërtetën me të pavërtetën, dhe të vërtetën mos e fshihni me vetdije. Faleni namazin, jepeni zekatin,
dhe përkulloni në ruku bashkë me ata që përkullen në namaz. Val, a i urdhuroni njerëzit që të bëjnë të mira e veten po e haroni? Ju që lexoni shkrimet, a nuk arsyetoni? Kërkoni ndihmën e Allahut me durim e me namaz. Kjo është një mend e vështirë përveç se për të devotshmit, që janë të bindur se do të takojnë Zotin e tyre dhe se do të kthehen tek Ai. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju kam dhënë dhe që ju kam ngritur mbi njerëzit e tjerë të asaj kohe. Friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëjë asgjë për askënd, dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësim, as shpërbles e as që do të ndihmoheni. Kujtoni se si ju shpëtuam nga populli i faraonit, i cili ju shtypte mizorisht, ju athërte djemt e ju alinte të gjalla femrat. Kjo ka qenë një sprov e madhe për ju nga Zoti juaj. Kujtoni se si e qam detin e ju shpëtuam, ndërsa në pranin tuaj i fundosum njerëzit e faraonit. Kujtoni kur i caktuam Musaj 20 net për takimin me të, e pastaj ju adhuruat viqin duke vepruar si keqëbërës. Pastaj ne ju falem që të bëheni mirë njohës. Kujtoni kur Musaj t'i dham librin dhe daluesin që të ullzoheni në rrugën e drejt, dhe kur ai i tha popullit të vet, o populli im, ju vetëm vetes i bët keq, kur e adhuruat viqin si Zot, prandaj ktheuni të penduar të krijuesi juaj dhe vritni njëri tjetrin. Kjo është më mirë për ju në sy të krijuesit tuaj. Ai ju afali gabimin, sepse ai i pranon shumë pendimet dhe është më shirploti. Kujtoni, kur i thot Musait, o Musa, ne nuk do të besojmë ty derisa të shohim Allahun haptazi. Atëherë një rufe ju goditi, ndërsa ishit duke parë. Pas vdekjes suaj, ne ju ringjallëm që të bëheni falënderues. Pastaj, bëm që retë, që bënin hije dhe ju zbritëm manën dhe thëllëza, duke thënë, hani nga ushqimet e mira që ju kemi dhënë. Ata nuk ishin mirë njohës dhe kështu nuk na bën keq neve, por i bën keq vetës. Kujtoni, kur tham, hyni në këtë qytet dhe hani që të doni dhe sa të dëshironi, por duke hyrë në qytet, përulluni në seshde dhe thoni fal na, që ne t'ju afalim gabimet. Atyre që bëjnë vepra të mira, ne u ashtojmë shpërblimin. Por keqëbërësit e ndryshuan fjalën që ju tha me një fjalë tjetër. Prandaj ne u sollëm atyre që bën këtë padrejtësi një dënim nga qielli për mosbindjen e tyre. Kur Musaj kërkoj i uj për popullin e ti, ne i thamë, bjeri gurit me shkopin tënd. Atëherë, nga ai shpërthyen 12 burime dhe çdo fis e din të burimin e vet. Ne thamë,
hani e pini prej begative të Allahut dhe mos bëni të këqia e mbrapshti në tokë. Kujtoni kur i thatë, o Musa, ne nuk mund të kënaqemi vetëm me një lloj ushqimi, prandaj lutju për ne Zotit tënd të na dhurojë nga ato që jep toka, perime, tranguj, thjerrza, qep dhe hudhra. Ai ju tha, vërtet, doni të ndërroni atë që është më e mirë me atë që është më e dobët? Shkoni në qytet, atje do të gjeni atë që kërkoni. Ata i kaploj poshtërimi dhe për ulja dhe merituan zemërimin e Allahut. Kjo ndodhi sepse ata i mohonin shpalljet e Allahut dhe i vristin të dërguarit pas një të drejt. Kjo ndodhi sepse ata kundërshtonin dhe kalonin çdo kufi. Ata që besojnë në Kur'an, hebrejt, të krishterët, sabiinët, kushdo prej tyre që beson Allahun dhe jetën tjetër sipas Kur'anit dhe bën vepra të mira sipas Islamit, do të shpërblehen nga Zoti i tyre. Ata nuk do të kenë pse të friksohen apo të pikëllohen. Kujtoni, o hebrejt, kur morëm besën tuaj dhe ngritëm biju malin tur, duke thënë, merreni seriozisht atë që ju dham, dhe mbani në mendje rregullat e saj, në mënyrë që të ruheni nga gjunahet. Por më pas, ju i kthyet shpinën beselidhjes dhe, sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij, do të ishit të humbur. Sigurisht që ju keni dëgjuar për ata prej jush që shkelën sabatin dhe të cilëve ne u tham, bëhuni majmun të përçmuar e të rryer. Këtë dënim e bëm para lajmrim për bashkëkohësit dhe për brezat e tyre pasardhës, si edhe këshill për ata që i friksohen Allahut. Kujto, kur Musa i tha kombit të vet, Allahu ju urdhëron të therrni një lop, ata than, a do të tallesh me ne? Zoti më ruajt, tha Musa, të bëhem unë nga të paditurit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj se si duhet të jetë ajo. Musa i tha, ajo të jetë një lop, as plak, as ere, por e mesme, pra bëni atë që ju është urdhëruar. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë ngjyre të ketë ajo. Musa i tha, ai thot, sa ajo duhet të jetë lop me ngjyrë të verdhë, të ndezur, të cilën e pëlqejnë shikuesit. Ata than, lutju Zotit tënd që të na shpjegoj çfarë lloji të jetë, sepse lopët të gjitha na duken njësoj, e ne, në dashë Zoti, do të ullzohemi në rrugën e drejtë. Musa i tha, a i thot, se lopas duhet të jetë e lodhur nga lërimi, apo nga ujitja e tokës, por të jetë e shëndosh dhe pa asnjë tëmet. Ata than, tani na the të vërtetën. Kështu ata e therën lopën, por desh e lanë pa flijuar. Dhe pas i vrat një njeri e u grindët me njëri tjetrin në lidhje me të, Allahu e nxorri në shesh atë që fshihnit ju. Ne ju tham, prekeni të vrarin me një copë të lopës së flijuar. Dhe kështu, Allahu do t'i ngjall të vdekurit dhe do t'ju tregoj mrekullit e veta që ju të kuptoni. Por pas kësaj, zemrat tuaja u forcuan e u bën siguri,
ma dje edhe më të forta. Në të vërtet ka gur, nga të cilët burojnë lumej, ka të atil që qahën, nga të cilët rjedh uji, ma dje ka dhe syresh që rëzohen nga frika Allahut. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Vërtet shpresoni ju besimtar se ata hebrejnë. Do t'ju besonin ju, ndërkohë që disa prej tyre i dëgjonin fjalët e Allahut dhe pasi i kuptonin, me vetdije i shtrembëronin ato. Kur takuan me besimtarët ata thonë, ne besojmë. E kur ngjelin vetëm me njëri tjetrin ata thonë, a u tregoni atyre atë që ua ka shpalur Allahu në Teurat? Për ta përdoru si argument kundër jush të Zot juaj, a nuk po mendoni? A nuk e din ata se Allahu di çfarë fshehin dhe çfarë shpallin? Disa prej tyre janë analfabet, nuk e njohin librin, përveç disa trillimeve dhe flasin vetëm me hamendje. Mjerë ata që me duart e tyre shkruajnë librin e pastaj thojnë, kjo është prej Allahut, që për këtë të kenë ndonjë dobi të vogël materiale, mjerë ata, për çfarë kanë shkruar me duart e tyre, dhe mjerë ata, për çfarë kanë fituar. Ata thonë, zjarri do të na prekë vetëm ca ditë të numruara, thua ju, o Muhammed, a keni marë për këtë ndonjë zotim prej Allahut? Kështu që ai nuk do të shkel kur zotimin e vetë? Dhe do t'ju dënoj pak, apo po shpifni kundër Allahut gjëra që nuk i dini? Nuk është kështu, si thoni ju. Ata që bëjnë vepra të këqija dhe mbulohen nga fajet e veta, do të jenë banor të zjarit të gjehnemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kurse ata që besojnë e bëjnë vepra të mira, do të jenë banor të gjennetit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Kujtoni kur ne morëm besën tuaj o bit e Izraelit, se do të adhoroni vetëm Allahun, do të silleni mirë me prindërit, të afërmit, jetimët dhe të varfërit. Dhe do të thoni fjalë të mira njerëzve, do të falni namazin, e do të jepni zeqatin, mirë po më pas, ju ja kthyet shpinën beselidhjes, përveç një pakice prej jush, duke ju shmangur edhe tani. Dhe kujtoni kur, nga ju morëm besën që të mos derni gjakun e njëri tjetrit, dhe që të mos e dëboni njëri tjetri nga banesat tuaja, ju e pranuat këtë dhe dollët dëshmitar. Mirë po, ja tek jeni duke vrarë farefisin tuaj, duke i dëbuar disa syresh nga shtëpit e veta, dhe duke ndihmuar njëri tjetrin kundër tyre, fajësisht dhe armiqësisht. Dhe, kur ju vinë të robruar, ju i shpëtoni nga robria me të holla, ndërko që me marveshje e keni të ndaluar të dëboni. Mos vallë, një pjesë të librit të uratit, e besoni, kurse pjesën tjetër e mohoni, cili do prej jush që vepron kështu, do të ndëshkohet me poshtërim në këtë jetë, ndërsa në ditën e kiametit, do të dërgohet në dënim më të ashpër. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprimeve tuaja. Këta janë ata që jetën e kësaj bote e kanë bler me jetën e arshme, atyre nuk do të lehtësohet dënimi dhe askush nuk do të vijë në ndihmë.
Ne i dham Musait librin dhe pasti quam të dërguarit njërin pas tjetrit. Ne i dham Isait të birit të Merjemës mrekulli të qarta dhe mbështetëm atë me shpirtin e shejtërisë Gjebrailin. Sa herë që ndonjë i dërguar ju sillte atë që nuk ju pëlqente, ju ka përdiseshit. Prandaj disa i quajtët gënjeshtar e disa i vrat. Ata thonë, zemrat tona janë të vullosura. Jo, s'është ashtu. Por ata i ka mallkuar Allahu për shkak të mohimit të tyre. Prandaj, shumë pak prej tyre besojnë. Dhe, kur një libër që vërteton të shkrimet e tyre, u erdhe atyre nga Allahu, do nëse për para luteshin për ndihm kunder jo besimtarve. Pra, kur u erdhe ajo, që e dinin se është e vërtet, ata e muhuanat, prandaj i mallkimi i Allahut qoft mbi mohuesit. Ata e shitën veten keq, kur nuk besuan në atë që shpalli Allahu, nga zilia se Allahu ja zbriti shpalljen, kujt të dëshiroj nga ropët e vet. Dhe kështu, tërhoqën mbi vete zemërim për mbi zemërim, sigurisht që mohuesit i pret një dënim poshtërues. Kur atyre u thuhet, besoni në atë që ka shpallur Allahu, ata përgjigjen, ne besojmë në atë që na është shpallur neve, duke mos besuar në atë që është zbritur më pas, ndonë se ajo është e vërteta, që pohon shkrimet e tyre, thua ju atyre, nëse ishit besimtar, përse i vrat pejgamberët e Allahut, atëherë kur ju erdhen? Musa ju soli shenjat të qarta, por gjatë mungesës së ti, ju adhuruat viqin si Zot, prandaj u bët fajtor të mëdhej. Kur morëm besën tuaj dhe ngritëm biju malin e turit, thamë, merreni seriozisht atë që i kemi i dhënë dhe dëgjoni, ju thatë, ne dëgjuam, por kundërshtojmë, për shkak të mohimit, atyre u ishte rënjosër në zemra dashuria dhe adhurimi për viqin, thua ju, nëse jeni vërtet besimtar, sa gjë të keqe, po ju urdhrua ka besimi juaj, thua ju, nëse shtëpia jetës së përtej me xheneti, tek Allahu është vetëm për ju e jo për njerëzit e tjerë, atëherë kërkoni vdekjen, nëse ajo që thoni është e vërtet. Por, ata kurseci nuk e dëshirojnë vdekjen, për shkak të të këqijave që kanë bërë, Allahu i njeh mirë keqëbërësit. Dhe, vërtet, do t'i gjesh ata më lakmues për të jetuar se sa njerëzit e tjerë, madje edhe se paganët, se cili nga ata dëshiron të jetoj 1000 vjet, por edhe nëse jeton aq, nuk mund t'i ikë dënimit. Allahu i sheh punët e tyre të këqija. Thua ju o Muhammed atyre që janë armiq të Gjebrailit, se ai e ka zbritur Kur'anin në zemrën tënde me lejen e Allahut. Si vërtetues të librave të shenjt të më parshëm dhe si udhërrëfyes e lajm të mirë për besimtarët. Kush është armiki Allahut, i engjive të ti, i të dërguarve të ti, i Gjebrailit dhe i Mikailit, ta di se Allahu është armik i jo besimtarve. Ne të kemi zbritur ty shpallje
e shenja të qarta, të cilave vetëm njerëzit e këqi nuk do të besojnë. A thua, çdo herë që japim do një premtim, disa prej tyre e flakin tejat, jo, por shumica e tyre nuk besojnë. Tani, që atyre u erdhi një i dërguar nga Allahu, vërtetues i shkrimeve që kanë me vete, një grup prej tyre, të cilëve u adham shkrimet, e hodhën pas shpine librin e Allahut, gjoja se nuk dinin gjë për atë, dhe shkuan pas shpifjeve që bënin djajt kundër mbretërisë së Sulejmanit. E Sulejmani nuk ishte muhues, por djajt ishin muhues. Ata u mësonin njerëzve magjin dhe djenin që u ishte dërguar dy engjëjve në Babiloni, Harutit e Marutit. Këta engjëj nuk i mësonin do kujt magji, pa i thënë, ne jemi dërguar për t'ju vënë në sprov, andaj ti mos u bëj mohues duke mësuar apo ushtruar magjin. Dhe njerëzit mësuan nga këta të dy se si ti ndajnë bashortët, por magjistarët nuk mund t'i bëjnë dëm as kujt pa lejen e Allahut. E me gjithat, njerëzit mësojnë ato gjëra që i dëmtojnë e nuk u bëjnë dobi. Në të vërtet, ata e dinin se ai që e përvetson të këtë mjeshtri, nuk do të kishte kurfar të mire në jetën tjetër. Sa e keqe është ajo për të cilën shitën shpirtrat e veta. Sikur ta dinin ata. Sikur ata të besonin dhe të ruheshin nga gjunahet, shpërblimi i Allahut do të ishte më i mirë. Sikur ta dinin ata. O besimtar, mos thoni ra'ina, por thoni undhurna. Na shiko dhe dëgjoni, por mohuesit kanë dënim pikëllues. Ata që mohojnë si i tharët e librit, ashtu edhe paganët, nuk dëshirojnë që t'ju zbres ndonjë emir nga Zoti juaj. Por Allahu i adhuron mëshirën e vetë kujt të dojë. Allahu zotëron mirësi të mëdha. Për çdo varë Kur'ani që ne e shfuqizojmë, apo që e bëjmë të harrohet, ne sjellim ndonjë tjetër më të mirë ose të ngjajshëm me të. A nuk e di ti se Allahu është i fuqishëm për të bërë çdo gjë? A nuk e di ti se vetëm Allahut i përket sundimi i qiejve dhe i tokës? Përveç Allahut ju nuk keni tjetër mbrojtës e as ndihmës. A mos doni të pyesni të dërguarin tuaj, ashtu siç u pyet Musa i më parë, cilëdo që e ndron besimin me muhim, pa dyshim që e ka humbër rrugën e drejtë. Shumë nga i thtarët e librit, prej zilis që kanë në vete, dëshirojnë që t'ju kthejnë nga besimi në mos besim, tani që e vërteta është e qartë për ata. Por ju, falini ata dhe lërini, derisa të arri urdhri Allahut. Vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Faleni namazin dhe jepni zeqatin, çfarëdo të mire që të bëni për shpirtin tuaj, do t'a gjeni tek Allahu. Në të vërtet, ai sheh mirë gjithçka që bëni. Ata thonë, askush nuk do të hyjë në xhennet përveç hebrejve ose të krishterëve. Këto janë dëshirat e tyre boshe,
Thuaj o Muhammed, nëse është e vërtet ajo që thoni, atëherë sillni provën tuaj. Vërtet, ata që i përulen Allahut dhe bëjnë vepra të mira, do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre, nuk do të friksohen e as do të pikëllohen. Hebrejt thonë, të krishterët nuk kanë kur far udhërrëfimi ku të mbështeten. Edhe të krishterët thonë, hebrejt nuk kanë kur far udhërrëfimi ku të mbështeten. Ndërkohë, të dyja palët lexojnë të njëjtin libër, po kështu edhe ata që nuk din, thonë të njëjtat fjalë. Allahu do t'i gjikoj kundërshtit e tyre në ditën e kiametit. Kush është më fajtor se ai që pengon të përmendet në për xhamit e Allahut emri i ti, dhe përpiqet për shkatërimin e tyre? Ata nuk duhet të hynë në to, përveç se të friksuar. Për ata, në këtë jetë ka poshtërim, kurse në jetën tjetër dënim të madh. Të Allahut janë lindja dhe perëndimi, pra, nga do që të ktheheni, është fëtyra ana e Allahut. Vërtet, Allahu është gjithë përfshirës dhe i gjithdijshëm. Ata thonë, Allahu ka bërë një fëmijë, i lavdishëm dhe i lartësuar qoft ai, për kundrazi, ati i përket çdo gjë që gjendet në qiej e në tokë, dhe ati i nështrohet gjithçka. Ai është krijues i qiejve dhe i tokës, pa shembull të mëparshëm, dhe kur vendos për diçka, vetëm thot për të bëhu dhe ajo bëhet. Kurse të paditurit thonë, përse Allahu nuk flet me ne, ose së paku të nasil të ndo një shenjë? Njësoj thonin edhe ata para tyre, zemrat e tyre i përngjajnë njëra tjetrës, ndërko ne ua kemi treguar qartë shenjat tona atyre që besojnë bindshëm. Një mend, ne të kemi dërguar ty, Muhammed, si sjellës të lajmit të mirë, dhe para lajmrues, ti nuk do të pyetesh për banorët e zjarrit flakrues. As hebrejt, as të krishterët, nuk do të jenë të kënaqur me ty, derisa të pranosh besimin e tyre, thua ju. Vetëm udhërrëfimi i Allahut është i drejtë. E, në qoftë se pas diturisë që të ka zbritur, ti ndjek dëshirën e atyre, atëherë, askush nuk do të ndihmonte apo mbronte nga dënimi i Allahut. Ata që u kemi dhën librin dhe e lexojnë ashtu siç është shpallur, ata besojnë në vërtet në të, kurse ata që nuk besojnë në të, pa dyshim janë të humbur. O bijtë e Izraelit, kujtoni të mirat që ju dhash dhe që ju ngrita mbi gjithë njerëzit e tjerë të asaj kohe. Friksojuni ditës kur askush nuk do të mund të bëjë asgjë për askënd, dhe kur prej askujt nuk do të pranohet as ndërmjetësimi, as shpërblesë, dhe as që do të ndihmoheni. Kur Allahu e provoi Ibrahimin me disa urdhërime, të cilat ai i plotësoi, Allahu i tha: Unë do të bëj ty imam prijës të njerëzve, po pasardhësit e mi, pyeti ai, Allahu tha,
premtimi im nuk i përfshin të padrejtët. Kujtoni, kur ne e bëm qaben vend ngrumbullimi dhe sigurie për njerëzit, duke thënë, bëjeni vendin e Ibrahimit si vend faljeje. Ne i urdhëruam Ibrahimin dhe Ismailin, pastrojeni shtëpin ti me qabën për ata që e vizitojnë, që rrinë aty për adhurim dhe që falen duke u përkullur dhe përullur. Kur Ibrahimi u lut, Zoti im, bëje këtë vend qytet të sigurt dhe furnizoj me prodhime banorët e ti, ata që besojnë në Allahun dhe në jetën tjetër. Allahu tha, atë që nuk beson, për pak kohë do ta bëj që të kënaqet, e pastaj do ta hedhë në dënimin e zjarrit. Sa vend banim i keq që është ai. Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritën themelet e qabës, u lutën, o Zotin, pranoje prej nesh këtë vepër, me të vërtet, ti e ai që dëgjon dhe di gjithçka. O Zotin, na bëj të përullur ndaj teje, bëj që edhe pasarësit tanë të jenë të përullur ndaj teje. Tregon arritet e haxhit dhe pranoje pendimin tonë se, pa dyshim, ti je pranues i pendimit më shirploti. O Zotin, dërgo tek ata një të dërguar nga gjiri i tyre, që tu lexoj shpalljet e tua, tua mësoj librin dhe urtësin rregullat e fes, e ti pastroj nga gjynahet, vërtet, ti je i plot fuqishmi dhe i urti. Fesë e Ibrahimit i shmanget vetëm ai që nënçmon vetë veten. Ne e zgjodhëm atë në këtë botë, kurse në botën tjetër ai do të jetë ndër të mirët. Kur Zoti i ti i tha, përullo, ai u përgjigj, ju përulla Zotit të gjithësisë. Ibrahimi u adha këtë porosi fëmijëve të ti, po ashtu edhe Jakubit, o bitemi, pa dyshim, Allahu ka zgjedhur për ju fen e vërtet. Prandaj, mos vdisni ndryshe, vetë se duke qenë musliman të nështruar ndaj ati. A ishit ju të pranishëm kur Jakubit ju afrua vdekja dhe i pyeti të bitë, çfarë do të adhuroni pas meje? Ata u përgjigjen, ne do të adhurojmë Zotin tënd, që është edhe Zoti i etërve të tu, Ibrahimit, Ismailit dhe Ishakut, një Zot të vetëm, ne ati i nështrohemi. Ata njerëz tashmë kanë kaluar, ata do të kenë çfar kanë merituar, dhe ju do të keni atë që meritoni, e nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Ata thonë, bëhu një hebrej ose të krishter, që të jeni në rrugë të drejt, thua ju, në asnjë mënyrë. Ne jemi të fesë së pastër të Ibrahimit, i cili nuk ka qenë i dhujtar. Thoni, ne besojmë në Allahun, në atë që na është shpallur neve Kur'anin, në atë që i është shpallur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit dhe zbatëve 12 bijve të Jakubit, në atë që është dhënë Musait e Isait dhe në atë që është dhënë profetve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë kur farë dallimi midis tyre dhe vetëm Allahut i përulemi. Nëse ata besojnë në atë që besoni edhe ju, atëherë janë në rrugën e drejtë.
E nëse ja ktheni shpinën asaj, atëherë sigurisht që do të përçohen. Por Allahu të mjafton ty, Muhammed, si mbrojtës kundër atyre. A i dëgjon dhe i di të gjitha. Thoni, kjo fe është ngjyra që na ka dhënë Allahu. Ska ngjyrë më të bukur se ajo që jep Allahu, ne vetëm atë adhurojmë. Thuaj, a mos doni të haheni me ne për Allahun? Kur ai është Zoti ynë dhe Zoti juaj, ne jemi përgjegjës për veprat tona, kurse ju për tuajat, ne vetëm ati i përkushtohemi. Apo thoni, se Ibrahimi, Ismaili, Ishaku, Jakubi dhe Esbatët kanë qenë qifut me fe, ose të krishter, thua ju, a dini më mirë ju apo Allahu? Kush është më keqëbërës se ai që fsheh të vërtetën e ardhur prej Allahut? Por Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave që punoni ju. Ata njerëz tashmë kanë kaluar, ata do të kenë çfarë kanë merituar dhe ju do të keni atë që meritoni e nuk do të pyeteni për veprat e tyre. Disa mendje lehtë